Ato që janë alternativa të provume, një herë, dy herë, tre herë, pesë herë, nuk mund të vazhdoj përjetësisht kjo punë, se nuk ka më vlerë politike, kjo stërheq njëri. Ky është realiteti dhe këti ne këtë, duhet të përballemi me këtë realitet, duhet ta shikojmë sy, mos bëjmë sikur s'kuptojmë gjë. Se çka ndodh këtu, kupto. Nuk mund të hymë ne për shembull, zoti Meta një herë është me Partinë Socialiste, i e bën partinë vetë, i e pasaj është me Edi Rama, i është me Sali Berishën, pasaj zihet me kënd, bëhet president me Edi Rama, pasaj na kthehet këtu për të rrëzuar Edi Rama. Tash më fali çika se ka i far lezet edhe kjo punë. Po mirë, votusi nuk e kupton është... Po votusi atëherë të regon që nuk e kupton. Dhe të pak të në disa njërën duhet kënë kuraj me i thënë, rëmë duhet se s'po kuptoni asë gjë. Dhe po vazhdo të shumë rrini po aty ku jeni. Kjo është gjithë realiteti. Unë e me dojë këshu, sigurisht që e me dojnë kretë ndryshën nga unë. Po kanë gjithë lirinë, po të ta thonë, legja to kanë dhe mundësinë për ta thonë, për ta mbështete. Kanë televizionet, kanë gazetet, kanë njerëzit, kanë dhe i grupi interesës kanë brapa. Por të thash, në qovë se dunë të largojmë këtë qeverisje, që të thash që kam bush kupën,